98 vjet vazhdim. 16 shkurt është një ditë e veçantë jo vetëm për futbollin shkodran, por edhe atë shqiptar. PS Vaznia është klubi i parë shqiptar i futbollit, i themeluar me 16 shkurt 1919, cilësohet si djepi i futbollit shqiptar, për faktin se është ekipi më i vjetër në vend. Por ky vit e gjen ekipin e Vaznis në një fazë aspak pozitive, në një atmosferë jo të mirë pas humbjes ndaj Teutës. Plot 98 vjet më parë në Shkodër themelohet klubi i parë shqiptar i futbollit. Shoqëria Vaznia me kryetar Hilmosin. Në Shkodër futbolli kishte zbarkuar kohë më parë, pasi që në tetorin 1913, një vit pas shpalljes së pavarësisë, dokumentohet edhe ndeshja e parë ndërkombëtare, me skuadër së formuar në Shkodër me një formacion ushtrisë austro-hungareze. Por themelimi i Vaznis në shkurtin e 1919 i hapi rrugë organizimit të vërtetë të futbollit shqiptar, pasi më njëherë më pas sukurojnë shoqëritë sportive edhe në Tiranë, Korçë, Elbasan, Vlorë, Durrës e tjerë, për t'i hapur rrugën organizimit të një turneu kombëtar. Lindi kështu 98 vjet më parë një nga skuadrat më traditë, por edhe më simpatike në vend, Vaznia. Skuadra shkodrane ka një histori të pasur, pjesëmarrëse e turneve të viteve 30 dhe më pas fituese e kampionatit të parë të pas luftës, atij të vitit 1945. Sukses që do të përsëritet edhe më vonë. Ishte koha kur në radhë të Vaznis luante një gjigant i futbollit ton, Loro Boriçi. Padyshim që kulmin e arriti në vitin 70, kur një brez futbollistash të jashtëzakonshëm me emra të gdhendur tashmë në historinë e sportit shqiptar, si Ramazan Ragami, Medi Zhega, apo shumë e shumë të tjerë që fituan në vitin 1982 kampionatin dhe kupën, si dhe titujt kampionët 73 e 78. Brez që do të pasohet nga një tjetër plejadë e artë e viteve 80, me Hafizin, Hysen, Dedjan, Ragamin, Zmijanin e tjerë. Në fakt është të pamundur të përmendësh gjithë yjet e djepit të futbollit shkodran, nga ata të viteve të para e deri te futbollistët e shkëlqyer të pas viteve 90, nga Sinani, Sali, Hysaj e shumë e shumë emra të tjerë. Plot 98 vjet histori e jashtëzakonshme, gjatë së cilës Vaznia ka fituar 9 tituj kampion, 6 kupa të Shqipërisë dhe 2 superkupa. 98 vjet histori gjatë së cilave djepi i futbollit ka prodhuar pafund për futbollin shqiptar e kombëtar kuçezi, gjithmonë me stilin e lojës së bukur dhe simpatinë kësaj skuadre të jashtëzakonshme. Moj Vazni, Vaznia jon, ti gjithmonë do të jesh kampion, veç për hir të spektatorit, Shkodra jon, djepi futbollit, oh, hey.